mirë, jemi rikthyer për të ndalur tek një tjetër personazhe, anonçova në fakt edhe përpara publicitetit. Bëhet fjalë për Tukagish TikToku. Tukagish TikToku sërish, padyshim, që ka shërbyer si platformë për të bërë të famshëm shumë njerëz. Mes tyre është edhe Refki Hajzeri. Është një 33 vjeçar, i njohur shumë tashmë dhe i bëri famshëm për shkak edhe të automjetit që shihni në këto momente në ekran, një makinë ngjyrë të gjelbër që bie ngjyrë delikate, nuk bie shumë në sy. Po, që ka rënë në fakt shumë në sy në rrugët e Prishtinës. Po jo vetëm për shkak të ngjyrës, duhet thënë, po për shkak edhe të manovrave, lëvizjeve, mbas edhe muzikës, që shpesh është me zë të lartë, ka disa këngë të preferuara, një prej cilave është edhe ajo e Ronela Hayatit, bashkëpunimi me Matolale, që e ka emrin Papi Çullo. Dhe për këtë ai ka marrë Novkën Papi Çullo. Apo jo, Refki? Përshëndetje, mirë se vjen. Përshëndetje. Po, përshëndetje. Përshëndetje, si na jeni mirë? Si preferon të të quajmë, Refki apo Papi Çullo? Papi Çullo, qysh dush? Papi atëre. Si përshëndet ke sigurisht? Për miqt Papi. Na dëgjon në këto momente? Po, vëllai. Okej, ti në rrjetet sociale je bërë jashtëzakonisht shumë i klikuar, i komentuar, ndoshta nuk e di ka qenë qëllim në vetvete ose strategji për ta ndërtuar këtë personazh, po nga ana tjetër shumë personazhe të tjerë të TikTokut të kanë publikuar, madje duke treguar këto, le të themi, veprimtaritë tua në rrugë me muzikë dhe siç e tha dhe Eriona her pas here duke marrë në një job. Ka qenë strategji për ty apo kështu ndodhi? Po, unë të skuptova dhe njëherë, s'po një është bashkë mirë, dhe shka fulle për gjuhë, po. Okej, atëre, ka qënë strategji për ty e gjithë kjo zhurmë që është bërë, apo erdi rastësore? Nuk ka qënë strategji, po e kam qërë. Dhe më thënë, tani ta themi që je bërë shumë i famshëm në Prishtinë, edhe të kemi parë të postuar në për rrjetet sociale. Mendonë që njerëzit të pëlqin, apo bezdisen më shumë kur ti kalon me makinën të ndë? Olaj, shumica më pëlqin. Ja, shumica. Kohë që në nolin rrugë, bojnë vidë, ku të nolin me dikën, bojnë vidë, kështu pa nolesh. Por gjithashtu je diskutuar edhe për gjobat e shumë të të cilat ti nuk i kishe paguar. Nuk e di sot nëse i ke shlyer si detyrime. Kërë të vjen fjolla për gjobat, gjysën e ma te i bërë i kam paguar. Okej. Po të tjerat apo je ende duke menduar? Ja, ja, duhet mi pagua atë skemi shore. Avash, avash. Po është e vërtet që kanë qënë... Ka dal dole. Të të pyesim se kanë dal disa shifra dhe nga portalet. është e vërtet që kanë qënë 225 gjoba? E vërtit. Wow. Po kanë qënë për shkeljet vogla apo edhe për gjirat të rënda? Po në komunikacijanë. Komunikacion. Dhe më thënë gjithmonë për shkelje të qarkullimit rrugor, të regulave të qarkullimit rrugor. Po si gjomat e rësum, si që senesh. Ose 222 kanë qënë për parkim të gabuar. Edhe dore që senesh. Qartë. O ty të pëlqen edhe pak manovrat. Ne kemi parë disa video në rrjetet sociale ku futesh kështu. Dhe më thënë, i anashkalon të gjithë, futesh kundra vajtje. Post, dhe më dhe pse bërë? Për këto ka post një sharem. Unë nuk jem konë, unë jem konë i parkua në qatë onën, rrugës, edhe në veç këmë vazhdu drejtë. Se këmë post më kyqë në rrugën për Mitrovicë. Okej. Qartë, praktikisht të gjitha gjërat që i ka ndodhur Papi Çullos kanë qenë gjëra rastësore. Po. Po muzika në kupë me xhamat e ullur dhe besoj e njëta këngë që përsëritej edhe kjo ishte... Rasësore? Kjo që është muzika, muzika është tipër e modën. Po se hopa për gjomat, mundet shëvërshojme, na e temi shëvërshojme, mundet në kërti shëvërshojme në porë. Nuk e di gjomë? Edhe njerë Papi Çullo, ose nuk të gjomë mirë? Mundet me thy gjomë në porë. Muzika, a, nivelli është aq i lartë sa mundet të thyë gjomë në parë? Po. Po ti e brënda një kosisht, apo? Je brënda në makinë? Të kuptuva njerë. A je brënda në makinë kur t'i gjonë muzikë? Në këtë loj nivelli? Po, më brënda makinë. Po pse e bënë, nuk shurdohesh? Unë e zakonisht të gjithë kapuqin. Vendos kapuqë?
A, vendos kufje në vesh, vendos diçka për ta mos ta dëgjuar më muzikën vetë pa piçuna, po ta dëgjoj populli. Është altruist pa piçuna. Është altruist, është muzikë pa pagesë, është party pa pagesë. Okej, okay, me që jemi tek populli, ka patur raste që të kanë dalë njerëz që kanë thënë boll se na le pa gjumë, është orë vonë natës, që janë shqetësuar? Nuk ndodhej se janë deri në orën 10 natës, elshej. A, pra deri në orën 10? Ndodh. Po, ndodhej tani. Okej, okay, nuk i shqetëson më tutje, pra kur është vonë orët e vona të natës. Tani dhe një pyetje tjetër, makinën. Në 10 as komunikacia nuk e shek këtë veturë, se kam tira vetura. Qartë. Tani makinën e ke përsëri, e ke tënden apo ta kanë sekuestruar? Se pam në një moment që ishte në karotrec. Jo, tash e kam plan. Që dëni më mjau, i kam mirë me po. Ai. Jo, okej, okay, të besoj, jo, nuk besoj se është e nevojshme, të besoj, nuk cika që e keri marë, sepse më sa duke si që tha ka paguar edhe gjobat. Po, i ka paguar një pjesë të tyre, është duke paguar dhe të tjerat. Këtë ngjyrën në jeshile të gjelbër... Si... Fosfor, jeshile fosfor, la postini të mine. Si, e ke zgjedhur vetë, dhe më thënë ke dashur vetë, ta kesh këtë ngjyrë, apo kështu ka ardhur makina? Apo të kanë detyruar. Jo, jo, apo kështu ka ardhur makina? Krejt e këmë rregulluar makinën. A, e ke lyer vetë pra me këtë ngjyrë? Gjyra makinës të bo me pëlqimin e një personi që kam zemër. Qartë, ka marrë aprovimin e gruas, leta themi. Pa aprovimin e asaj, nuk bëje jeshile. Po që është? Po pse kjo ngjyrë? Dhe më thënë, pse i pëlqente, ose pse ju pëlqen kjo ngjyrë? Na pëlqen të ngjyra, di që shemi e bukur. E kuptoj, po bie dhe në sy, ta themi që ju e dini që bie dhe në sy. Dhe më thënë, dalon. Kur kalon ti me makinë, ose ju në qofë se një qift, bini në sy. Po që është është. Besoj kjo, këto manovra, të ngjyra makinës, të gjitha i kanë rritur edhe ndjekësit në rritet sociale, në TikTok, besoj po. Të ka sjell fitime? I kom pos dikun 6.000 ndjekësa, ta që i kom gotit të 18.000. Pra ke pas 6.000 dhe tashmë ke 18.000. Okay. 12.000 shqiptar e pëlqejnë veprimtarinë tënde. Ke menduar ta kthesh në biznes sepse me sapo shoh në një farforme ti ke je dhe i apasionuar mbas botës muzikës brenda në automjete. Ke menduar ta kthesh në biznes? Po, nuk e di. Se di për këto. Për momentin ne kemi ne kemi dy biznese me vëllo. E kemi një fitness edhe një varriz vetura. Qartë, që nga në biznesit jo, thot, nuk e mendoj se mund të kthej, edhe pse të kesh 12.000 blerës potencial, nuk është keqë. Po, pra tani, mos ta mohojmë që gjithë kjo famë besoj ka sjell edhe më shumë klient. Po, që është është. Kështu që du t'jesh i kënaqur, po e prisje gjithë këtë popularitet, gjithë këtë famë? Jo, se kom prit. Se ke prit. Njerëzit të shkruajnë, qëfar të thonë? Alloj, 90% njerëzve që shkruajnë për mirë, e 10% shkruajnë ata negative. Po pra, po na shpjego për shumë, ata që shkruajnë për mirë e kuptoj të kanë si idhull ose të pëlqejnë, po ata që nuk të pëlqejnë, qëfar të thonë? Po, fjallë dyta e senën. A, okej. Okay. Komentojnë negative. Po policia, qëfar të ka thënë? Sepse ti e ke publikuar, ke thënë tre patrulla policie për të ndaluar mua, ke thënë. Kishte në një fansë dhe aty brënda të policat? Kuptua dhe njerë, se po vjen me ndërprimi e zonë. A kishte fansat të policat? Në një nga policat, mund t'ishte dhe fansë ytë? Jësë për ndëgjurësh. Duke se ka një shkëputje. Refki, na gjonë? Ha? Po, okej, kur të ndaloj policia, kishte fansa mes policve? Kishte fansa? Fansa, pra, polici që mund t'jen dhe fansa të tutë, që t'kan parë, që t'kan ndjekur. Okej, tani ka një shkëputje realisht. Për vjen puna dhe policia, Papi Qullo është i rep, nuk jep këshu informacione, se mund të bërë dhe fotografi me policat. Kam përshtypin që ka njësur telefonatat, ndodhë një gjë shumë interesante, sa erë që jemi në transmitim live me Skype, personajet me cilët po diskutojmë, pikrish në ata momente fillojnë dhe e marni në telefon shokët mishë nga që e shohin ekran, të dashur njërës, njërësit që janë ekran janë duke folur me ne. Po gjithësit t'ja themi dhe t'ja theksojmë për publikum, Papi Qullo nuk ka bërë shkelje të këqia të rënda të kodit rrugor, kanë qenë shkelje për parkim, ndoshta për xhamat. Kundrevajtje. Që është bërë popullor edhe për këtë arsye, sepse padyshim nuk do ta promovonin nëse do të ishin shkelje të cilat do të rrezikonin sigurinë e qytetarëve ose të automjeteve të tyre. Në fakt, një nga pyetjet që do doja t'i bëja nëse do kemi mundësinë të flasim sërish me të dhe të rregullohet lidhja është pikërisht kjo që a ka patur ndonjë moment të rrezikshëm, ëh, se edhe kjo është shumë rëndësishme. Pra, ai abuzon
abuzon, le themi. Me muzikën. Me muzikën, apo me këto shkelit e vogla, po a e shkel me, a e shkel gazin, pra, a e shkel përsa i përket... Nëse ecën shpejt, po, nëse ecën shpejt. Do më dhënë, a rezikon do njëherë në këtë drejtim, se kjo është pjesa më rezikshme, pastaj edhe më rënd. Mesajit duke jetë jo, nuk duhet a bëj këtë gjë. Po, shpresoj që jo, naturisht. Duke di, regjia në ndimonin, në thonin nëse do tjetë mundur që të flasim sërish me papiqunën apo jo? Okej, gjithsesi, ishte interesante fakti, ne po presim pak dhe nëse do të kemi mundësi, por 225, na i konfirmoj, 225 gjoba të ndryshme për kundra vajtje, gjysmën e së cilave tashmë papiqullo apo refkiu i ka paguar, dhe sa mirë që i ka paguar, dhe vashë do t'i paguaj të gjitha, kjo ishte ajo që na... Po mi që jemi të gjobat. Okej, okay, refki të kemi sërish. Kisha dy pytje. Sa shkonte vlera e këtyre 225 gjobave? Sigur nga 1 euro, 225. Sa ishte shuma? Rrë 70.000 euro. 70.000 euro? Du të punosh fort me sa kuptoj këto muajt në vim, për t'i shlyer të gjitha. Jemi sore. E kuptoj. E prisje këtë shifër? Papi, e prisje këtë shifër? Ka që të lartë? Jo, se kom prit. U surprizove edhe ti? Qanë dhe voda shve? Mos ka qënë ka matë vonesa, pra ishin gjoba shumë të vjetra, kishin vite disa prityre? Po. A, e kuptoj. Pri sa vitesh, a fërsisht? Kënë prej 2015-ës. A, okej, prej 2015-ës. Si pas një për logaritje të thjeshtë bëra me makinë logaritse, rezulton diku të 310 euro se cila gjobë. Për 225 gjoba, që të shkojë shifra 70.000 euro. Disa prej të cilave kanë që prej 2015-ës. I kompozë dhe gjoba ka 1500 euro. A, pra, disa kanë qënë gjoba të larta, po thua. Po, edhe dhe për prishit rendjes qësis 500 euro. Tani do me thënë ke ndryshuar, apo jo, papiqullo, nuk sillesh më kështu në rrugë, je kthyer në thonjza në një djalë të mirë. Po, jam kthyer në një djalë i mirë. Po me shpejtësin, abuzon, pra e shkel gazin në njërë? Për pora, po, ata shemo, ta shetutje moja. Po, okej, shumë një që nuk i bënë më. Për 5-6 mujve po, i kom batë sene. Deri në qëfar shpejtësia rije? Po, allohe, me të kazë drejten, ditë 260, 70. E të mersh me... Në pistë besoj, në pistë gare. Jo, loje, në autostradë. Jo, nuk është një gjë e mirë, po. Po, je vedishëm që ke qënë një kamikazë në atë mënyrë, pra mund të shkaktoje lërgë qoftë vdekjen e dikujt ose tënden? Amon e shëmitën e jem dojnë notën. Mbrombi është. Pra, ka qënë e rezikshme vetëm për ty. 2-3 notës. Po, mund të të pysë, okej, qëfar ndodhi atër që the, okej, nuk i apë më me shpejtësi. Qështë të njerë? Qëfar ndodhi që nuk i vendoset mos i apë... Se ndryshove. Se ndryshove. Jesë, më pëlqen muaj a i gjithë me bo. Tani në basi ke paguar, do paguar 70.000 euro dhe mua nuk do më kështë e pëlqyër më si gjithë. Qa me bo, që i vi paguar. Po, vetëm se, jo, me që imi të shpejtësia. Papiqullo, nëse ma lejon... Me që jemi dhe në transmitim, je bërë personaj, do të ketë jam e sigur që shumë djemë të rinë të ndjekin. Do doja shumë që ta shfrydzoje këtë popularitet dhe këtë famë pikrish për të athën djemëve të rinë që të mos e shtypin gazin. Në këtë studio, në këtë emision, kemi diskutuar për 10 raste që kanë humbur jetën të rinë, 15, 16, 17, 18 vjeçar, vetëm sepse shkelur ai gazi dhe kanë bërë manovrat rezikshme. Kështu që shfrydzoje këtë mundësi edhe dhe më dhëmë, bëj diçka të mirë për të rinë që të mos e shtypin atë gazin, se 260 është nuk di, dhe më thënë, një bombë në rrugë. Ju thëmë krejde që shpejtësia së është e mirë, edhe sa të mujë më zvazitin shpejtë. Okej, bëj e vazhdimisht, në rrjetet sociale e kam fjallën, me që të ndjekë... Pra, promovoje këtë pjesë, pra që mos të jepet shpejt makinës, të respektojnë të gjitha regullat e qarkullimit. Papi Qullo, shumë faleminderi që ishe me ne dhe bravo që ke ndryshuar dhe nga një bad boy e bërë një djali mirë, një good guy. Faleminderi dhe pjuve dhe që përshëndes Rënejnën e Matilarën. Okej. Përshëndetje, faleminderit. Urojmë mos marrësh më gjoba. Urojmë mos marrësh më gjoba. Ishim me Refki Hajzerin. Një apartament në Durrës me 70.000 euro. Imaginoni, 70.000 euro gjoba, por disa prej cilave prej 8 vjetësh, kështu që kam shtypjen. Dhe një detaj tjetër, çmimi i madh i bigut është po thuaj se këto shifra. Ne do të shkojmë publicitet, ne do vazhdojmë hamëndësimet, po duhet shkojmë publicitet se kemi për të folur më pas pikërisht një 10 vjet VIP. Okej, ka shumë alternativa, vazhdoni me publicitetin.